Po ky parlament mund ta shkarkojë formalisht po. Formalisht po. Konkretisht, Kushtetuta thot për shkelje të rënda ose kryeni një ligji dhe referohet rregullores. Rregulloria sigurisht kërkon ngritjen një komisioni hetimor. Dhe ligji i posaçëm për komisionet hetimore pra shikon që 4 muaj para përfundimit të mandatit të parlamentit aktual, pra parlamenti nuk mund ngre komision. Ne nuk jemi në këtë limit, sepse po mandati ka filluar mos gaboj pas datës 13 shtator, ose diku 19 fare. Është konstituuar për parlamenti 2017. Kështu që praktikisht, nëse bëjmë një numërim, është shumë më tepër se 4 muaj apo 9, mfal, jemi fundi prillit, maj po themi, qershor, korrik, gusht. Jemi gati 5 muaj plus minus. Çka do të thotë, teorikisht dhe formalisht kanë të drejtë të ngrenë grup, komisionin hetimor. Dhe besoj ndryshe nga komisioni më përpashëm, janë gjithë treguesit që do të çojë deri në fund. Shkarkimi. Pastaj do jetë gjykata kushtetuese që do vendos nëse ka bërë shkelje apo jo, por unë personalisht mendoj që kësaj radhe presidenti është shumë herë më tepër i ekspozuar ndaj mundësisë të shkarkimit se sa herën e përparshme. Po sepse herën e përparshme diskutimi ishte shumë parimor dhe ishte për mendimin tim një abuzim, ndërsa kësaj radhe gjykoj që disa qëndrime publike dhe disa veprime apo deklarata mendoj se nuk i përshtaten institucionit presidenti.